Kryetarja e Komisionit Parlamentar të Arsimit, deputetja demokrate Albana Vokshi, nuk e priti as pak mirë faktin që në komision, në vend të ministres Nikola u paraqit zëvendës ministreja Shahini. Kjo seancë nuk mund të vazhdojë më tej, pasi unë personalisht, po dhe kolegët e mi, kanë kërkuar që këtu prezent të jetë ministreja Nikola. Me kaq u dha fund seancës me gjithë këmbgulljen e zëvendës ministres për t'ju përgjigjur. Ne do të mund edhe të vazhdonim diskutimin, unë kam përgjigjet për gjitha pyetjet e juaja. Pse atje nuk jep emrat e grupit punës ministreja? Kush janë modelet? Pas largimit të zëvendës ministres nga kuvendi, ne e takuam atë në ministri për të marrë përgjigjet e këtyre pyetjeve. Për modele ka në Evropë shumë. Greqia e bën mësimin para dite me orë blok. Kemi eksperienca nga Anglia, nga Finlanda dhe Holanda. Nuk është një model që është marrë krye këput. Antar është kryetarja e këshillit të prindërve, përfaqësues nga Izha. Është Anila Aliaj që punon në DAR, në fakt është specialiste kurrikulave. Ministria e justifikoi mungesën e ministres në komisionin parlamentar me një vizitë pune në Britaninë e Madhe.